Burg përjet për Sokol Mjacajn, ky ishte vendimi i marrë këtë të martë nga gjukata e apelit në Shkodër për të rriun që vrau dy turist çek në Dukagjin në korrik të vitit 2015. Grupi gjukues nuk pranoi asnjë nga pretendimet e Mjacaj, duke lënë në fuqi vendimin e shkallës së parë për ta lënë në qeli përjet Mjacajn. Pas rrëzimit të kërkesës, avokati Elvira Jakova u shpreh se do t'i drejtohet edhe gjukatës së Strasburgut për të kërkuar një dënim më të lehtë. Mikael Zvatos dhe Ana Kosinova u ekzekutuan me armë nga Sokol Mjacaj, teksa ky fundi tentoi t'i grabiste ata në makinën e tyre.